pjesë edicionit festivalit, 2 si pjesë korit fëmijëve dhe 3 vite si solist, ku jam ndërruar edhe me çmime për fatin e mirë. Jam pritë këtë skenë plot emocion, edhe sot kisha një retrospektiv shumë bukur të kënoja edhe njëherë skenën e festivalit. A ju kishte marrë malli për Osela Gjulbegun? Nëse po, atëherë duhet të ishit tek festivali i fëmijëve që ta dëgjoni të këndonte me zërin e saj të ëmbël, ose priteni shumë shpejt në televizionin Klan. Dhe çfarë mund të na shkojë në mendje tjetër, verse këngës magjike apo ndonjë projekt tjetër që do ta zbulojmë me kohën? Mes emocionesh, Rosela na rrëfeu që dikujt në veçanti i ndjente mungesën në këtë festival. Shpejti, thunë në këtë logo në këti televizioni. Është një shtëpi e dytë për mua. Unë mendoj që kjo është një festë e madhe e qytetit Shkodrës. Kështu që sa herë që bëhet festivali fëmijëve, këtu feston e gjithë Shkodra. Ndihet mungesa e një embleme, siç ishte profesor kujtim Alia. Ai kishte një aftësi për të unifikuar të gjithë. Unë jam e prekur sepse është hera parë që Vida i nuk është këtu. Të interpretim sot, po, dua t'ja dedikoj atij. Sa herë fi për tek ti, më kthem fëmi. Edhe Elhaj Dadani është e rikthyer në Shkodrën e saj dhe pikërisht po edicionin e 62 të festivalit të mbar kombëtar për fëmijët. E shun hënën në këtë natë, çdo herë më kthen të kaj prang. Është shumë e çuditshme fakti që unë kam lindur, jam rritur në Shkodër, edhe sot është hera parë që unë shkel në skenën e festivalit fëmijëve. Mbesa ime ka kënduar në këtë festival, do këndoj akoma, etj. Çdo shkodran del nga kjo skenë, ndërsa unë është hera parë që shkel sot dhe jam shumë emocionuar për këtë fakt. Pasi gara përfundoi, disa nga fituesit, por edhe kompozitorët të tyre, në rëvyen emocionet mes lotëve të gëzimit. Në klas, u vje në pa. Unë fitova çmimin e parë dhe çmimin e interpretues jam më e mirë. Jam, dhe më thënë, jam shumë e lumtur dhe i falenderoj të gjithë që më kanë suportuar dhe të gjithë që më kanë votuar. Fitova një çmim dhe thash, okej, okay, mirë, po përse që ta fitonte njëra nga shoqjet e mia më pas. Ndoli emri im dhe u gëzova pa mas. Kjo është hera parë që unë marrë pjesë në festivalin e Shkodrës dhe jam super e lumtur. Titulli imi këngës është Sytë e saj. Tekst shkruesja e këngës time është Eriona Rushiti dhe kompozitori është Enis Mullaj. Nuk e pusa fare. Mendoja se do dilja pa çmim, kisha shumë emocione. A se imagjinoj që mua çmimin e parë, jam shumë e kënaqur që më kanë mbështetur shumë. Titulli i këngës është Dashuri sjell në këtë botë, kompozituar nga Sajmir Çili, teksti i Sia Çili, muzika Sajmir Çili. Tu kena fillu jetën artistike, edhe nga këtu kena jetë e vazhdoj jetën si profesionist. Sigurisht është knatësi që prapë në këtë festival marrë pjesë, sigurisht si krijues, e bashkëpunimi im me Jasemin Çaku. Jasemini i dha zemër, i dha shpirt, i dha frymë këngës. Është bukur të ashti në moshën time e të kesh një bashkëpunëtor kaq të ri edhe sa kaq frymëzuese. E mi knashëm. Isha shumë e gëzuar kur e mora dhe unë në fillim mendova sikur kjo nuk më duhej një çmim. U ndjeva shumë mirë kur e mora dhe ja tani jam shumë e gëzuar. Unë sot fitova çmimin e dy dhe jam shumë e gëzuar me çmimin që mora. Do ta vërdoj derisa të jetoj. Ndërsa drejtoresha e Qendrës Kulturore për Fëmijë, Orjeta Kelaj, u shpre krenare për shpërblimin e një punë të gjatë dhe dinjitoze. Kena përmbyll një punë të gjatë, një punë me, që i kena ba me shumë dëshirë e përkushtim, dhe nuk ka ma bukur se mu shpërbly në këtë mënyrë. Ky festival ka kalu edhe në shumë vështirësi për para,
Po ta dim është merit e mjeshtrit të madh, mësues kujt i Malis, që me shumë vështirësi mriti ta mbante gjallë këtë festival. Skena e teatrit Migjeni ka një emocion që jo çdo skenë mundet me pas. Dhe festivali hap dyrt dhe këto fëmijë sot, nesër, janë talente që sigurisht janë të parët në për evenimente që organizohen në Marë Shqiprinë.